ju ngjitën kësaj skene për të luajtur atë që kanë përgatitur për ditë të tëra. Sapo kanë filluar provat, e veçantia e kësaj mbrëmje po vrehet që në hyrje. Por edhe pa kambet, derisa ky amfiteatër të mbushet nga shikuesit. Ende janë dyert e mbyllura. Por kanë edhe disa minuta që këto vogluse të paraqesin performancën e tyre të baletit. Perdet po hapen ngadalë e balerinat po bëhen gati për vallëzimin final. Unë kam fillu në maj, për më ardhë, nejse, kam marrë në qërë shurën tjetër, edhe më ka përqy shumë balete, edhe qësh nuk kam qefër me lanë kërë. Jo, ama kur kena ushtru kështë, edhe qësh e kena bu keqa ma mirë. Cili moment ka qenë ma i fështire, cili kërcem? Cili kërcem, pika e 4, që edhe qësh ajo, a vëden, u kanë e shpaga e këto kërcimet? Shpaga, jo, ato i di krejt. Në balet, për te i talentit, nevojitet entuziazm dhe pun. E dashurin e tyre për baletin, mësuesja po mundohet tua transmitoj në çdo lëvizje. E kënaqur me vallëzimin e balerinave, është edhe Ylberina Hysaj. Tregona pak për baletin e fëmijëve. Me gjik balerina, tashme është 7 vite që nga themelimi saj, dhe kjo është shfaqja ju në 7, cilën e organizojmë, unë bashkë me kolegën time Ylberinën, dhe si çdo vit edhe ky vit ishte një vit i suksesit për ne. A keni pasur vështirësi për t'i mësuar fëmijët? Vështirësi jo asnjëherë, normal, gjatë çdo pune i ka vështirësitë e veta, sidomos puna me fëmijët, por ka qenë jashtëzakonisht një kënaqësi e madhe. Çfarë dobish kanë pasur, domethënë, nga baleti fëmijët? Dobish, mund t'i tregoj edhe Ylberina, po që nga baleti ka qëndrimin, ka prezencën e tyre në skenë, kontakte me televizione, me publik, do më ka shumë dobi cilat do i shërbejnë në të ardhmen. Në cilin moshë zakonisht duhet me fillu fëmijët me balet? Në moshën nga moshën, ne me gjik balerina i marëm nga mosha 4 vjeç dhe i moshën 14. Nga shfaqja sot, sa jeni të kënaqur me kërcimin e balerinës? Po, unë jam e kënaqur, besoj që edhe kolegja jam Ylberina. Ishte shumë kënaqësi sot që performuan Magjik Balerina këtu në amfiteatrin Faruk Begolli. Dhe faleminderit juve që gjetët kohë të jeni prezent në shfaqjen tonë. Për neve ka qenë kënaqësi e madhe, ashtu edhe ishin edhe komentet nga prindërit që ishin shumë të kënaqur me programin dhe të arriturat e fëmijëve tyre në skenë. Entuziazmin e përkushtimin e njëjtë, në këtë orë baleti e ndajnë edhe të gjitha vajzat e tjera, të cilat mundohen të anuhasin çdo detaj të lëvizjeve, të duarve e trupit të mësueses. Më ka pëlqy shumë. Më të vështirë në kam kërë e këmë ba, shpagën për herë parë. Syti hedhin drejt publikot e me plot buzëqeshje, fillojnë nga dalë vallëzimin. Është një nga shumë balerinat e vogla, që mezi pre të vinë në teatër e të filloj punën e përditshme. Më përqen shumë vallëzimi, muzika. Tjetër çfarë? Balerinat e mira. Sa vjetë i ke pasë kërë i e marë në balet? 4 vjetë. Në nduar trukitit të mdo, balerinat së bashku me mësuesen, po e përmbyllin këtë shfaqje të mrekulueshme,